Zoti Qëndro, dorëzoni sot detyrën tuaj si kryetari i bashkisë, çfarë ndodhi? Unë në fakt sot nuk dorëzoj vetëm detyrën si kryetar bashkie. Unë kam marrë dhe politikisht me vendim të kryesisë Partisë Socialiste që në 2016 si koordinator elektoral i Partisë Socialiste për qarkun e Vlorës. E kam kryer këtë detyrë në zgjedhjet politike të 2017, gjithashtu në pushtetin vendor në 2019 dhe në zgjedhjet e fundit parlamentare që u bën. Natyrisht në një moment të caktuar kryeministri më ka kërkuar në korrikun e vitit kaluar në Asamblenë e Partisë Socialiste të Vlorës. Unë për shkak të angazhimit tim politik jam antar i Kongresit dhe Asamblesë i zgjedhur nga antarësia e Partisë Socialiste në Vlorë. Më ka kërkuar që të kryej dhe detyrën e nënkryetarit të bashkisë në Vlorë në sektorin e punëve publike. Dhe ka pasur dy objektiva kryesor puna në bashki, ndjekjen zhvillimin, shtytjen para të gjithë projekteve të qeverisë shqiptare që nuk janë të pakta në bashkinë e Vlorës dhe ndërkohë gjithë punët publike që deri diku çalonin në bashkinë e Vlorës. Unë mendoj që i kam përmbyllur më së miri këto detyra. Ne kemi mbaruar fushatën elektorale, kemi marrë një rezultat shumë të mirë zgjedhor. Drejtuesi politik me të cilin unë isha bashkëudhëtar ka ikur me një detyrë të rëndësishme në Partinë Socialiste, tu ka ardhur një drejtues i ri politik dhe unë mendoj që edhe detyrat e mia këtu kanë mbaruar në bashkinë e Vlorës, po dhe detyrat politike, dhe unë do të largohem në Tiranë, pranë familjes time natyrisht dhe me një detyrë partie në Tiranë. Sot keni dhënë dorë që ndërkohë që dje është spekuluar se Damian Gjiknuri ju merr pas vetes në Elbasan. Unë jam një njeri që i kam kryer fushata, unë në 2000 kam bërë disa fushata dhe unë përgjithsisht aktivitetin tim politik e kam pasur në Tiranë. Në 2013 unë kam qenë koordinator politik dhe kandidat për deputet në 105 në bashkinë e Tiranës. Me Damianin në bashkoi ky udhtim politik në këto tre fushata. Unë do iki me detyrë në Partinë e Tiranës. Kryeministri kur ju tha që ose më saktë në Selin e Partisë Socialiste në Tiranë. Kryeministri Rama kur ju tha që të merrni postin si kryetari i bashkisë, përmendi që duhet të mbush merë afrim dhe mbush gropat në rrugë. Ai mbush gropat, i përmbushë detyrat që ai ju ka lënë? Në fakt, këtë deklaratë ka bërë mbasi kemi fituar zgjedhjet. Që të jemi korrekt. Në funksionimin e punëve në Vlorë ka pasur disa gropa. Dhe këtu nuk bëhet fjalë vetëm për gropat e asfaltit në rrugët e qytetit, që përgjithsisht janë mbyllur dhe unë jam inxhinier, nuk e kam për turp fare punën, edhe të mbush gropat në qytetin e Vlorës. Nga ana tjetër ka pasur disa gropa tjera. Që ta mirë kuptoni dhe kryeministrin, ka pasur grop sepse ndriçimi i qytetit ka qenë errësirë. Sot është gjetur një formulë dhe qyteti është ndriçuar. Ka pas një grop sepse përmbytej Novosela. Është bërë një projekt dhe mbrojtja lumore sot ka mbaruar, nuk do ndodhë më. Ka pas një grop tjetër që lagja më problematike në Vlorë, prej 30 vjetësh, Lonç, Karabash, lagja Partizani, nuk kanë pasur ujë. U bë një projekt, atje po kryet investimi. Dhe kjo është një grop e mbyllur. Për mos folur pastaj për shumë gropa tjera, që ju që jeni qytetar dhe gazetar në Vlorë i dini shumë mirë, unë jam munduar të punoj me përkushtim, me përulësi, jam munduar të flas pak, të flas nëpërmjet punës. Gjithashtu dua të them që përveç projekteve që unë i kam bërë në Vlorë dhe kryeministri bashkë me drejtuesin politik siguruan financimet dhe janë në përfundim e sipër, lagja e Çoles, tek në Kume, lagja ose zona e Kumës si mund quhet, mbrojtja lumore. Ujësjellsi, siç thash, është ujësjellsi tjetër që besoj pritet të fillojë shumë shpejt në Novosel, Panaja dhe gjithë shtratat e tyre. Unë kam dorëzuar sot para ikjes nga detyra dhe 3 projekte të rëndësishme. Projektin i cili besoj do të zgjidhë përfundimisht përmbytje në Vlorë, për urat e bardha nga Kulaçi që i thonë në Vlorë, vazhdon drejt në Transballkanike tek karburanti karafilave, në hidrovor dhe me pastrimin.
e cila është i projekt shumë i mirë, është i përfunduar tashmë, i cili është i gatshëm. Kam përfunduar projektin e zonës e fabrikës Qimendos, zonën e 7 pallateve, i kam lënë mbi tavolinë e punës, jam në përfundim të 2 projekteve të tjera të 2 zonave që kanë rëndësi në qytet, Bishti i Kaldrëmit dhe zona pas Tracave, që për pak ditë unë do t'ja dorëzoj përsëri Bashkisë Vlorës, me porosit kryeministit janë bërë gjithë këto projekte nga ana ime, në bashkëpunim edhe me stafin inxhinierik të Bashkisë Vlorë, edhe me kompani dashamirëse të projektimit, dhe do t'i dorëzojmë të gjitha këto projekte. Unë do njoftoj kryeministin, kam bërë një bisedë edhe me drejtuesin e ri politik me zotin Ahmetaj, që këto projekte të gjejnë rrugën e financimit, dhe me këto projekte unë mendoj që shumë zona problematike, kuartallat të tëra në Vlorë, rregullohen dhe bëhet mirë. Unë me që se jam në hike, dua të bëj një falënderim shumë të veçantë për gjithë socialistët e Vlorës, duke filluar që nga Mifoli, në Bolen dhe në Shalës të Konispolit. Jam minjos për punën e bërë, kemi bërë betejë elektorale të mira, kemi dalë me një rezultat shumë mirë, ne gjetëm Vlorën me 6 deputet dhe në 2 zgjedhje kemi dalë me 8 deputet, 8 me 4 është një rezultat shumë mirë, ndërkohë që bashkit, përsi specifikave që kishin zgjedhje për qytetet lokale, ne kemi fituar të 7 bashkit. Më kanë zgjedhur antar kongresi dhe antar asambleje, 2 rajonet e qytetit, rajonin numër 1 dhe rajonin numër 5, që unë i falenderoj në mënyrë të veçantë, do vazhdoj t'i kryej detyrat si antar kongresi dhe asambleje, dhe do mundon të përfaqësoj sa më mirë Partinë Socialiste të Vlorës në këto forume të larta të partisë, ndërkohë që një milioje të gjithë mira qytetarë që kam takuar, disave më të shumëve u kam mbaruar punë, të tjerëve u kam qarë hallin, ndoshta nuk u kam zgjedhur. Nëse më lejoni me një pyetje të fundit, sot keni çuar dorëheqjen, është pranuar nga kryetari i bashkisë apo nuk ndodhi në zyrë, i shlën atje çfarë ndodhi? Unë kam dhënë dorëheqje të parë vëkushme, kam firmosur librezën dhe do të largohem. Faleminderit. Faleminderit dhe juve për gjithë angazhimin tuaj. Unë jam njeri që nuk flas shumë në media, më pëlqen të flas më shumë nëpërmjet punës. Ju uroj gjithë mirë.